Ky është automjeti tip Rover i autorëve të vrasjes së Gjovalin Prendit më datë 17 prill në Pllanë të Lezhës. Automjeti është fokusuar pak pas ngjarjes nga kamerat e sigurisë. Nga vëzhgimi i hetuesve rezulton që mjeti nuk ka xhama të zinj. Ky mjet rezulton me targa të vjedhura, po ashtu edhe makina e vjedhur, por ende nuk është saktësuar se ku. Itinerari që kanë ndjekur autorët ka kaluar në rrugë që ka biznese, kamerat e sigurisë të cilave kanë fiksuar mjetin. Autorët kanë ardhur nga ura e Milotit, kanë kaluar afërsisht 50 metra larg nga pjesa e pasme e lokalit dhe dy persona kanë zbritur nga makina dhe janë afruar në këmbë te pjesa anësore e barit. Të dy autorët kanë qenë të armatosur, por vetëm njëri ka qëlluar. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 19:52 minuta dhe ka zgjatur vetëm 30 sekonda. Më pas, makina afrohet te lokali dhe merr dy autorët. Makina ka marrë sërish drejtimin për në Milot dhe autorët e kanë ndjekur në Fushë Gjorm. Sa i përket hetimeve pas ngjarjes, policia e Lezhës ka kontrolluar disa banesa dhe ka shoqëruar disa persona, ndër to edhe dy vëllezërit e fisit Gjeloshi, përfshirë Ardian Gjeloshi, alias Marku. Ata janë marrë në pyetje për rreth 2 orë nga policia dhe më pas janë lënë të lirë. Nga hetimet e deritanishme, grupi hetimor ka si pistë kryesore hakmarrjen. Hetuesit janë fokusuar te shkuara e djalit të tij Sidorel Prendit, alias Roan Brahimi. Në vitin 2014, pranë lokalit ku ndodhi krimi pak ditëve më parë, Roan Brahimit i vranë djalin e xhaxhait, djalin e hallës dhe i plagosën djalin e xhaxhait tjetër, ngjarje e cila ka mbetur e pazbardhur dhe pa autor. Po ashtu në vitin 2020, babait të Sidorel Prendit i kanë bërë dy sulme në lokal, një me armë dhe një me eksploziv. Gjithashtu djali i Gjovalin Prendit është hetuar për disa ngjarje, ndër to edhe atentati i 10 shkurtit 2024 ndaj Ardian Gjeloshit, ku mbeti i plagosur dhe u vra ekonomisti i firmës. Po ashtu emri i Sidorel Prendit, alias Roan Brahimi, ka dalë edhe te vrasja e Gentian Bejtes në Larushk të Fushë-Krujës, ngjarje për të cilën është në burg edhe kunati i tij Ilir Beqaraj.